ma të nderuar miqë dhe mi se keni ardhur në këtë të mërkur të bukur që drejtohet me mjeshtëri, se kemi thënë disa herë nga unë, Jeffrey, ditë që me zi prisnja të uronja të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, shqiptarët e Malizi, shqiptarët e Kosovës, të Macedonisë, të Çamërisë, e kudo ku ndodhen shqiptarët gëzuar këtë ditë të bukur të Ramazanit. Qashtu? Të më falin, të Bajramit. Fitër Bajramit. Po. Gëzuar. Shëndet dhe gëzim e pashin në shpituaja. Dhe në fillim fare duhet të thënë agjërimi pranuar nga Zoti të gjithë atyre që sakrifikuan në 30 ditë të Ramazanit. Pashim gjithmonë festa dhe bekime. Por me që se ishim të ky urim ka që i bërzemër dhe shpirtëror, jo më kotë po marrin nga smim nga fjalia e urimit që the për shqiptarët në Malin e Zi, shqiptarët e Kosovës, faktikisht se ka lindur një diskutimi zjarë në këto kohë, glon, ka kohë që glon. Por e, ne jemi dy kombe, kombi kosovar dhe kombi shqiptar, apo jemi një kombë? Se do më thënë dua që në i farë mënyrë të japim një lojë se ne përdesa na përcjellin edhe në Kosovën tonë, detyrimisht që të bëjmë një, të bëjmë një qëndrim. E një dy kombe. Do të ti në një këshu paralajmërim që të premte të marrësh mendin përdore ti kështë. Se? Gjë me të budolle që në këtë emision ti. Si budolle? Që e këto që thuam? Po qarë thuam? O se kam thënë këtë budolle? Po ku që ka thënë? Emisioni, pash një emision në një televizion të Kosovës, edhe dëgjova këtë tani, skepse më thua mua budalla. Edhe po kështu të i bie eth një budalla një gur lum dhe ti po s'të dalun këtu që të konsultohesh ti po vetëm. Po jo budalla më. Po çfarë? Për të treguar këto budalliqe. Po Jeffrey, po vetëm këtë thën, budallën ka plot. Dhe unë një budallik nga ato që rëndom se nuk ka vetëm në Shqipëri budallën, ka në Kosovë sa të vitesh siç e thua ti. Jo. Po dëgjojnë çik te ky emisioni me fjalë një Nexhmedin Spahiu. Sepse unë nuk mund t'i them për shkak që ai është budalla. Po jo. Nuk mund të jetë personalitet në fushën e vet, por se çfarë ka kapur ky trapliku i madh për të quajtur për të ndërtuar një komb kosovar, nuk e kuptoj. Po jo, është gabim trashanigoni. Po, dëgjojnë gjikë më qafsh, dëgjojnë. Në njësën kanë filluar të shiojnë sukseset të shtetit Kosovës, sukseset në futbol, në sport, në judo. Gjinja të shtetit është ajo që përbën komb, jo gjuha gjaku. Gjuha gjaku kanë bën me, kanë bën etnin. Ne jemi një etni, shqiptarët, këtë që jenë Shqipni, Kosovë, Maqedoninë, Maldivë, tjerë. Po ajo është gjuha gjaku, e nuk ka të bëjmë me kombin. Kombi është diçka tjetër. Kombi është ndjesia për shtetin. Ata që duan shtetin e Shqipërisë janë me kombë shqiptarë. Ata që duan shtetin e Kosovës janë me kombë kosovarë. A, të bëfësha, profesor. Etnia dhe gjuha identifikojnë kombin, o, profesor. Është tjetër shteti, sepse po që për ekipin shtetëror të Kosovës, mund të vinë të luajnë dhe dy Afrikanë, dhe ata quen kombë kosovar? O, profesor? Mos më zërë, goni. Po pse, o, profesor, në këtë prill, kure ka thënë shumë bukura i prill maj, mërë me ta gjëra, më të të më ndryshe, sepse duhet kuptuar, pse pret ti nga Serbia apo nga Rusit nga përçaj, kur ja me këtë loj prognoze, nuk e di qa emri t'i vë që ke marrë për si për të nga bësh dy kombe, po ne jemi një. Një e si bëndot e thot mirë, Gjepri. Janë shqiptarë të Kosovës, shqiptarë të... Ta shqiptarë të Kosovës, shqiptarë të Malitzi, shqiptarë të Maqedoni Veriut, shqiptarë. Kombi shqiptarë është një, be dhe rufe, etni dhe gju. E ke nga unë agrolaka, pastaj ti vazhdoa ndej po deshe të sulmorë si ta duash. Por unë përsëri them, ka është shtuar në qik mali budalejnve këto kohë dhe budalejnë sot janë në treg, por nuk i them do të budala këti profesorit se shikoj që është me një barë mënd, por kjo është një budalit, një lajthitje të cilit t'i bëj thirje. Në qovë se respektohen Ramazani, në për qatë doloj fejë që tjetë, mirë është t'i kthej më shumë syt nga Zoti, të flasi me këmë në tokë. Ka dhe njërës që t'japin e një përgjigje tjetër, por nuk jam nga ata. Mosë më zekur. Urdron. Pse ore jepi zgjidhje ti, ha? Unë si jap do zgjidhje, po kam ikun tim avokatin që për të punë është avokat. Mos më shiko fare nga sy se problemi është shumë erë më i madhë se sa e mendon ti.
Azver s'ke për të pirë sot, do ma të shkoqitesh këtë muhabetin e ti profesorit? Gjatari, gjatari, bukuroshe. Gjatari, gjatari. Më të gjatë ma kërë plasë. Gjatë, gjatë. Dhe gjatë Të janë të gjithë e mërë. O, nuk ka marrë dhe thotë bëjnë dialog. O, të gjithë e bulo dhe gjithë me të gjithë. O, në vetë më relog, me të gjithë. E drejta, juridike, me jep të drejta të flatë. O, dhe me të gjithë, me rëpë të drejta. Faleminderit, avokat. Edhe njerë, nuk kemi koncept juridik, kemi popull i thjesht. Janë gjëra që dalin në referendum ato, nuk zgjidhe me vullnetin tim. I zgjidhe referendum. Ti si të deklarosh, lërja e popullin. Ti si të deklarosh, Është referendumi, janë aspektet referendumit që nuk më fritë tani. Këtë bëhet një bashkim kombëtar do referendumi. Lere se si deklarohem unë tjetëri. Nuk ka nevoj, shiko, Shqipria, dhe të merë me qeshtjën e qambe. Ordro, e djeve dhe? Yeah. Jam për monolog, unë për monolog, nuk dialog, thotë të re. Bravo. Sepse ky hedha të iden, thotë që në qofë se do bashkohet Kosova me Shqipërinë. Kosova me Shqipërinë. Çfarë ndodh? Kush do jetë kryeqyteti? Po. Disa thonë, për shembull, thot ai, po mirë, pranon ti që kryeqyteti i Shqipërisë së madhe të jetë Prishtina apo të jetë Tirana, gjë që të marrim këtu me fjalë. Çfarë do të thonë kur e gjeografikisht shumë bukur, nëse arrim të fitore të madhe, thot po, kryeqytet i Shqipërisë bëhet Elbasani. As Tirana dhe as Prishtina, po qa do dhe qyteti më Peja, Gjakova, Bajramcuri, qa do që tjetë? Po, kryesoria është bashkimi, dash zoti madhë, t'jemi gjallë dhe ta shiojmë atë loj bashkimi. Si ishtë ajo kënga më Gjefri? E dua Shqipërinë, se jam Shqiptar, e dua Kosovën, se jam Kosovar. Pra, po e do si Shqiptar. Po, sepse realisht nuk ka bëjmë do të këti, se më vjen dhe kejkë, sepse në përgjësi në mundojmë të qeshim e lajmet e të busqeshim, por në një rast të ti nuk mund të busqeshe dhe ta quaj rrës e kalojnë. Sepse duke lënë një budala sot, një budala nesër, do vi koha kur do kemi më shumë budala një sesa njerës normal, dhe atere do vendosin për gjithka budalenjë. Shiko sa e bukur është kjo kënga, një pasaj. Dë Shikoj se është me të parë, pastaj është shikim dhe dëgjim. Po, sa bukur. E kupton? Shqipërinë. Por çfarë bëra unë? Ja, për këto ma dërgosonin, jo ma dërgo për budallëqe. Pra. I thash, shefi ka thënë që jo budallëqe sot, Soni. Po, bëu serios. Se, Soni bënde budallëqe. Po, mirë. I fale, pa. Edhe vajt i pyeti njerëzit, dëgjoj qytetarët çfarë mendimi kanë. Nedmedin Spajo, një profesor nga Prishtina, është partizani i des se ka dy popuj, dy kombe. A mendoni se ka kom Kosovar? Jo, ai e ka gabim, ai do të jetë një me Serbin, e se s'ka mundësi. Një jemi Kosovar e Shqiptar. Një kom është? Është një kom. Një kom. Historia në kanë dërë. I ka të rëzumër politika këta gjera, dhe më thërë, pa kom një në Shqiptar. Jemi një kombë e një popull, tërë jetën është arbër, është shqiptara, ne shqiptarë, të të ndarë në dy pjesë. Një kombë i misi shqiptarë si Kosovarë, pa një kombë, dhe ata janë vlazitanë. Jemi një popull në neve Shqipëri dhe Kosovë është popull shqiptarë. Jemi popull shqiptarë. Pra të gjithë një? Të gjithë një dhe një për të gjithë. Pa tërë pëse ekziston kjo ndarje? Dane e beri titua. I përmtoj e në verë hoqës që një do të ajepte, nuk e dha. Ngeni në varsit të titos. Kjo është një provokim i madh që i ndodhë shqiptarve, që është një tezë që me shumë mundësi është financuar nga anti-shqiptarët. Nuk ka kom Kosovar, as kom Qam, as kom Tetovar, as kom lab, as kom muzeqar, kombi është shqiptar.
dhe popujt krahinat janë të ndryshme. Ne shqiptar këshu, po të shkojmë në Greqi, bëhemi grek. Edhe e kemi këta, si mas interesit kjo po. Shitemi, ha? Kur jene musliman, po jene ortodox. Bëhemi edhe ka urë. Shofim momenti, nuk shofim larkë. Falenderojmë, ja. Ka kom Kosovar? Kom? Kosovar. Si s'ka? Kom Bion. Kom Bion, pra jemi një, thoni ju. Një, po. Pa i thot ka dy kombe, dy popuj. Jo, jo, vetë një kom ka, në kom. Një dhe shteti, në tjetë shteti, e tjetër kombi. Një dhe shteti dhe kom. Ha, ne jemi një kom. Një kom. Qiko, disë e shpunat, gjithë jemi shqiptarë, ma mërë menje, që edhe Kosova, kërsa jemi Kosova, edhe neve, jemi një popuj, një ratë. Pra, nuk ka pëse të bëjmë këtë ndarje. Të ndarje. Kjo është mendimim, o? Jo. Nuk kemi pëse të bëjmë. Të shirë, na një, e kemi rësysha dhe mund të aboj. Po, mirë nuk është. Ka kom Kosovar? Kom Shqiptar, po Kosovar është në Kovita. Të se duhet themi edhe kom postej Preshevjan, Lugina Preshevjan. Nuk di që të themi, s'ka sens e logike. Është një kombi, është një kombi. Ne shqiptarët jemi si në Kosovë. Kush i bën të ndarje? Aha, dieta. Interesat pushteti. Është qartë. Unë nuk e di, të ndrej i tem se do të bëjë edhe ty si pyti nga se e kudrë ta. Me pyti dikush për Bëramin, që është Bëram sa të këshu. Edhe unë thash, po, besoj në Zotë, sepse më duhet, që jemi dikush, vetëm thash, po të bëjë një pyti ty. Thash, përdesa të gjithë fetë, ka një Zotë, pëse më sitë një fetë, kjo ndarje, qëfar është? Po më duke si shërben, asan që e thamë, pushtet. Panat kam thënë, Gjefri, mos dëgjo budalejn, po dëgjo njerëzit e thjesht, që e kanë mendimin e mençur në shpirë dhe në zemër. Po sa bukur, pra e morë edhe ti përgjigjen. Se bëre me atë budallikun e madh. Jo, s'ka, më fal. Mirë, nuk duhet të triqem, po. Kap atë shishen e glinës. Ah. Se 50 vjet glina s'është pak, apo do të ndonjë elbar, një glinë ta kthesh. Jo, të mbarojmë me këtë. Kur të mbarojmë me këtë, do marrim elbar. Vudiaja, të ashtrim, po sot shumë të kam dëgjuar të shtir. Unë të shi. Po, dëgjova. Viroza, prak. Po, viroza, pak, një tali lot atje, pak më përqafim për sëri. E kuptove, Gjefri? Po, e kuptove. Do një fjallit fundit. Në mirë, po e ti. Gjemë, mundi. Publicitat. Në përgjësi, emisionet të mbrëmjeve i kapin si pas interesave që nga ajo Erio Velia që kapi një televizion, s'dua ta përmend se marrin për reklam Top Channel-in. Dhe kurse luli në kohë të drekës. Dhe di të them që Shqipëria ka një të ardhme sepse ka një politikan si Luli, të ndrit. Multidimensional, pro-perëndimor, pro-amerikan, anti-rus, anti-kinez, anti jo, me Turqinë. Jo, me Turqinë. Amik. Anti-MEP, anti-MON. Si anti-MON. Klarit. Qfarë do loj bashkëpunimi dhe mardhënje mund të ketë me këdo, po mua bërqeo. Mardhënje me MEP dhe me MONën, zero. Kur zero? Luli, janë prerë. Zero. Në bëmë shumë shqipje, nga shumë miqë në shumë armiqë. Shiko, nuk do të thoja që ka qenë një kapërcimi tilë. Normalisht që ka qenë një koalicion politik i diktuar nga rrethanat e 2017-ës, unë e kam thënë nuk e fshe, sigurisht që vendimet i takojnë me statut institucionave të Partisë Demokratike, por unë përjashtoj çdo bashkëpunimtar që me LSI-n në zgjedhje të ardhshme parlament. Jo, me... Zdo është rritë, është partijë lirisë, a? Po mirë, bu... Po Luli, po nuk e the për Berishën, në ngratën, a? Si me Berishën? Në asimin është dhe me Berishën. Qarë? Në ngratën, më burit. Po le të jetë kush e dojë, mërë. A di kush është bashkë? Kush bashkë? Mundi. Agenti më i sofistikuar i Berishës. Gjefri, se nuk pres të prem të të qëroj nga kjo tavolinë. Mos e ngri zërin, dhe gjojë kush e tha. Ishtë një u bashkë Amerikanët. Ishin të pak naqurë nga reagimi dhe nga gjitha aktivizmi bashkës, sepse dhe pse ja prejnë kokën e Berishës dhe adhanë në shtepsi argjëndi, bashkë nuk bëri asgjën. Bashkë e shikohen të këshu i abitur dhe zinë që atë bënde me kokën e Berishës. E mbanë më ndjuri kimi një tha topin e ka lulli bashkë.
I thosht ajo lulli gjuaj topin kyse gjuan dhe ora jepi, i thosht ajo se ke penalti porta bosh pa portier. Ky hiç. Dëgjoj, Lulli Basha mund të jetë agenti më i sofistikuar i Berishës në Shqipëri. Jo mund të jetë, po është te hidhen i disa në emision, nuk mund duk kaq shumë si agent. Edhe një herë. Bieri Lulli Topi se ta kemi hequr portierin nga porta. Ja ku e ke penaltin. Porta pa portier, jo ky. E kuptuar ata pastaj, kuptuan se nga futbollën jeta. Po dhe Rama është një agent i sofistikuar, jo i Berishizmit në këtë rast, por i gjithë establishmentit kriptokomunist që ekziston në Shqipëri. Wow. Me mori lumi i këtë vend. Wow. Prandaj të arrestoj vetëm drejtora. Kushka... Kjo dhjer fare këtë vend është bërë muti mullar o buri dhe. Kushka shumë, jo vetë i thatë, duhet të kesh shrujtë. Kushka thatë? Një emision, për sa temë se bere reklam. Edhe Rama është agjenta i establishmentit e... E, katë, të mos të ashtohen. Kur të shkruar biografin të ndë e dikur, Jeffrey ka qënë... Të është do mundësia të tregosh qa... Ja. Qa ka qënë ndëra jote? Ja, modest, modest. Modest, profesion? Ndërime. Ja, për të bërë. Matematicien, goni, unë gjithë sa më bërë. Po. Matematik ti? Po. Zysh Natasha! Urdro! Zdonja të rivalizonja, po... 3-4-12 sa bëjnë? 7-22. Urdro! Kale zet! E, mira, mira, gigantje, më përqenë. Pse ti kere, kishe në një ide tjeri, një gjeri? Unë pilot. Pilot, po nuk merë... Që të merë shinat, po... Se... Sa më përqevaja, Lulli... Lulli. Lulli. Ne Amerikanët nuk e themi do t'len. Sa bukre dojë, Lulli. Lulli. Gjue. Pasioni për muzikën t'ja di. E. Ave Maria. Maria Grazia. Muzikën e kam pasion. Por, kjo nuk mjafton, dhe unë kisha një dashuri për muzikën. Përjetoja popin, rockun, hard rockun, heavy metal. Në Shqipërie përjetoja... Heavy metal? Pa diskutim, muzikën e kisha qef, por artin e luajtjes e muzikës, për aqësa, në njëra amatore, se nga që shojnë, për hobi, asë njëherë me pages, e kam nga miku im Richard, që ishte DJ profesional. Ne kemi pasur për shumë knajtësin, gjatë festës këshillit kombëtar për shionim. Si ishte tamam, sepse atëherë ishin mekanike gjërat, tani janë të gjitha të digitalizuara. Dhe po të shikosh, do më thonë, unë i thoja atë djalit që kishim në krah, do më thonë, VKT, bëje gati, por nuk është se... Jo se një... Ne shije për muzikën. Pulli, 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 ja artist. Një gara. Artist, po ta, vendos atë... Artist është vetëm a ju. Që pikturona, a ju ja? Shqirë që janë e lartë. A mirë, përse edhe është në hatje. Po muzikë, përqë mori muzikë. Të vendosë është lojët muzikë këngën një pas tjetërës, se tani ka ndryshuar. Kërsa i thotë për kohën, kur ka qënë Lulli. Këmë bezim bajra, po. Po, e këtë jurat e historinë se si të zori shpatëllën. E, që ra nga shkalla, kur për ljëndë. O, Gjetri, qaj të këtë konotacionin bullizus dhe Lulli? Po, imës të bullizus, i ka ndodhur një diqka e ti. Jo, jo, dhe gjojt, jo, Lulli! Dhe ishim 97 atëherës, tani ka ndryshuar 97% quna, gjithë për inxinjeri, dhe ishim gjithë konstrukt, do më thëmë, apërsisht tre herë masa ime trupore, këta që luani futbolin Amerikanë. Pasta ishte ekipi onë i Utrehti, tërë qeregu, student juridik, mjekësie, quna elegant, me flokë gjata, qefë zetë. Nërko që sporti është goqa, më është me përplasje, me leon përplasje, trupore, tjere, tjere. Bëjmë gati unë, njësë procesim, hedhin topi, në atë moment njësën dy bollat më dhej. Bollat? Njëri nga e djatha. A, se është korbeku. E, majta, se kisha parë. Dhe njësën dhe përthënë dhe më fusin në mes, më bëj një twist, faktikisht, nëzora shpatu dhe në vendit. Ka qenë për klasë e fort. Ka staj oj që dorë? E pa diskutim, pas kësaj për një kod gjatë, bëhet rehabilitoja kraur, edhe volejbolin nuk... Se në shovi topi. Rekomandoj, jo më futbolin. Dy bolla e kapën këtë? E, futu në mes. Dy bolla? La në mes, uptë. E ky se lëshoj? Se lëshoj. Bolin? Baj. Pse kur për klasë është me dy bolla, të delë shpatë, la, Gjefri? Si e vajt nga goditja që me... Ka që rezikë shumë janë bolla ta?
Ose këtë gjohë shpenë, të rash me bolje të rinjve, me totë. Sajrë. Eshtë dialektikore. Dime, dialektikore është ajo, nuk e diskute fare. Edhe ti imaginoshe, Jeffrey, pse kam këtë, se ti më thua pse e fiksuar pas lullit. Po. Se shikoj të artën e Shqipërisë. Në sytë të tje. Më shumë se europiane. Ora është njeriu që hapi tregun amerikan, more Jeffrey. Si tregu? Tregun amerikan me kush e hapi? Jo, treg si kjo që kemi tregu çama. Jo, tregun amerikan. O Jeffrey. Që të marrin kuadrin. Por ti e fiksuar pas Edi Ramës, edhe nuk shikon. Shikon pak më tutje hundës o burrë të pash. Olli. Diçka e veçantë. Merresha me Amerikën. Dhe. Sepse studentët dhe tjerët që punonin aty, s'donin të punonin pas orës 5. Ndërkohë Amerika hapështë në orën 3. Kalifornia hapështë... Po çështje orare. Kalifornia hapështë në orën 6. Po, ky e mbytën 7. Sot e kësaj dite kam shkuar i kam takuar një herë para 15 vjetësh, kam thënë, "Basha që hapi tregun amerikan." Realisht shisja shumë buletina. Kjo më dha disa përparësi, jo pak edhe të ardhur. Jeffrey, o legend, do të çojnë te Pelen, ha? Çfarë thash që janë buletinë? Jo, shisja nga ato buletinet. A buletinet, po se... Mos i ka të është dojtë me, mos ja futbol. Jo, mirë të është nga të. Se dhe King, shu i paraqitëshëm është. Dere, pra, të. Elegant, po se po. Sa vajza mund të kenë mikluar këtë. Që i kanë bërë? E kanë adhuruar. Pra, mikluar. Po pse miklim është ajo, që? Miklim është kërë të razon. Jo, a vashti. Pse kip konotacion të razimi? Në mësi e thato, në zërësh? Ja, dhe gjoj. Po këtu është balë për balë me një. Ju në atë moshë, 19 vjetësh keni qenë beqarë? Po sigurisht. Si ka qenë raporti juaj me vajzat holandese? Unë do të kuptoj pak më shumë të pjesë. Raporti shoqëror me holandese është shumë i hapur. Sigurisht, varet se çfarë investon. Vazhdua të folët për punën, në anën tjetër pyetjes për vajzat e reja si politikan e dhatë përgjigjen, tani në këto momente... Përgjigjen e dhatë si burë i martuar, për ti e beqarë, qovë se ke nevoj për këshila, i bëjmë jashtë kamerë. A, me qupë. Ma tere, e që është i bukur shumë, 2 metra. Dukesh. Qena Italia vini qupë atalane për mua. Jo. Këtu në Tiranë, prandaj mori me zoguzi. E gjina Lola Brigitte ne ka pasu dashnore. A ti ka pasu dashnore, ha fatu një panë. E, vide qena Italia, me aeroplant? Për ty. Për mua. Ua, gjatë të... Amane, dërman për mua, po në thjeshtë të për dashnore, kuptan që së bja kolaj, shu. Nuk bja kolaj në dashurit. Eshtë e belaj madhër. Amane, ajo, me thosh mua, qa kafshe kje, me thosh mua. Pastoj më bojnë kryo shoqat me kafshe. Vetëm në respektin tim. Lulli. Lull. Gjatëmja. Do t'i ofrojmë një utim. Lullit. Mune parosita dje. Ku? Me Zenith Travel? Ne. Një falenderit special shkon për sponsorin ton Zenith Travel, i vetëmi vënd në cilin mund të rezervroni një eksperiencë unike për udhëtimet tuaja. Falenderit Zenith Travel që na e bën udhëtimet vetëm me një klikim larg dhe me ofertat më të mira në treg. Falenderit. Dhe gëzuar fitë bajramin. Publicitet. Si sot më kujtohet, Jeffrey, ishim në shkollës në Erbej. Edhe ishim adoleshent. E thoshin, qofë se do që të dali një fytyrë, një vajzë që e dashuron apo këshu, dilë në dritare dhe drejtoj dritares. Numëro yët. Hënë moj hënë, ti e re, unë i rritë, ti si drapëri, unë si gjarëpëri, ti si gjiza, unë si miza. Me të rego kush është dashnore e ime, tre herë. Tre herë. E kam të dhe herë tjetër, me të poza. Po këtë se dija unë qa ishte kjo, prill, maj, edhe të gjoha dhe unë, qka me vjosën e ju? Jo vjosa, jo, vlora, vlora. Pritë maj vjosën, vlorës? Vlorës o vlorës. A tërse dha vjosës? Jo. Shpun ka këri me... Sepse doli njëni aty me fjallet e kështë thënë që se unë nuk jam kundër këtyre, zdo lagje ka budalane vetë që i thënë një mëngjesi. Ashtë turp dhe mbaj qëndrim për këta. Dhe i them ati që e përdori këta ditë në premte... Mirë dhe mandin përdore. Dhe gjojnë që tani i virë me gjigandin. Aromën e lulleve të agrumeve, që është një aromë e mrekullueshme dhe frymëzuese. Ndaj kot, nuk thoshin dikur, prill maj, pi ose ndaj.
Po për fat mirë, kemi agrume edhe këti në kodrat e Tiranës. A i mëve që i pjesh këmë? Po vetëm prill maj është ta? Po në para shtotë, po dy muaj. Po shtotë, po. Po dy muaj, po se. Po atë skandalin? Që skandal? Gruaj që e priti burin për para në bachën e shtëpis, e bëri kurvar, i poshë, që nuk i tha. U zbrasë. Në sytë të gjithëve. O që ja ka bërë. Po dhe i pa i tërmërë syri, tha po, tha unë jam kurvar. Ja pranoj. E pranoj vetë. Pranoj e burri. Po ti që nga burë. Po burë, po dëgjohë se kam regjistruar debatin. Bravo. Aj, mundi. Ku ishe, ma ku ishe? Ha? Nuk e vetër në të poshë, këtë nuk po t'i gjekë kamët ku i ke. Jem burë të pjetë t'ja për të farë je. Qa ke, ma, qa ke? Me kurva isha, ku do isha? Ti me kurva, me të shethua ka që hapur, me të semër, që shkjo që thua? A jam kurvar me licenc, qfar do? Ajde tani lëri pardot nga lëre ata një, ajde, jepi mje po tje. Kulli më rëzë qatë, ju në se mblë dhe kurvat. Si mi ben këto avazet e mërkurave? Kurva tash mos ta mbylli me... Me gjetë bukur, po. Ti doje t'ishe gjelo, Gjefri? Ja, ka shumë punë. Të nderuar miq, ky që kam në krah është një infiltruar që kërkon të më edhe në erë emisionin. Po emisioni im do qëndroj me kem në tokë. Unë i duar shumë edhe njerë gëzuar atë festën e bukur. Pa, gëzuar. Ka unë dhe goni bazitet të bukur. Natë në mirë. Mbrëmje të bukur, natë në mirë. Po, keni sport prapë sot? Që kjo se, mirë, mirë, hajtë.